Me fillimin e sezonit të shirave, qyteti bregdetar përballet me situata të vështira siç janë përmbytjet. Banorët ndihen për herë të rrezikuar nga përmbytjet që vijnë si rezultat i mosfunksionimit të kanalit të ujërave të larta. Sot me kamerën tonë kemi bërë një vëzhgim në lagjen 15 pranë shkollës Demokracia, ku shihen qartë mbetjet e ndryshme urbane që kanë bllokuar kanalin, si dhe bimësi që ngjasojnë një pylli. Kapaciteti i vadimit të ujërave në këtë periudhë shirash është i papërballueshëm, duke bërë kështu që shumë shtëpi përreth të përmbyten, ashtu si kundër ka ndodhur në shumë raste të tjera. Meturinat plastike dhe shumë inerte të tjera e kanë kthyer këtë kanal në një shtrat ku flenë lirshëm, po sikur mos u mjaftonin vetëm këto, aroma e pakëndshme që lëshon kanali është një tjetër shqetësim. Problemet të tilla shqetësuese janë të pranishme edhe në shumë zona të tjera të qytetit, ku prej vitesh nuk është marrë asnjë mas për përmirësimin e situatës.